përtej gazeta, prandaj thash Denardit që gazetaria investigative në Shqipëri ndonjëherë shihet me dyshim sepse këtu është e vështirë. Le të flasim hapur. Një gazetar i thjesht bën një shkresë zyrtare për informacion, nuk e besoj se do të jepte në një linjë ministrie dokumenta inceneratorësh, por sigurisht aftësia për të pasur burime, se nuk e keni bërë vetëm ju, ka pasur shumë gazetarë, ka qenë Ola Xhama e cila ka nxjerr shumë. Kështu që si e sheh këtë pjesë? Kaluam në një gjë tjetër, po do ndalemi edhe këtu te dosjet. E lidhim dhe me dosjet. Un kam për shembull një objektiv të caktuar për të ekspozuar një disa fakte për një abuzim të dyshuar. Dhe momentin që i ekspozoj, sigurisht që një pjesë klanet të caktuara që mund të jenë kundërshtare u intereson kjo gjë. Po mua nuk më intereson nëse u intereson atyre. E kam fjalën, ke nxjerr diçka pa prova? Se kjo është e rëndësishme. Edhe mua mund më japë një dosje, po nëse unë e vlerësoj si një dosje shumë të mirë, që ka fakte, ka argumente, pse mos ta publikoj? Pa prova nuk kam nxjerr diçka sepse besoj që e kam përvojën e prej disa vitesh që e vlerësoj që nëse ka diçka të fabrikuar, edhe mund të ndodhë, ja. Patjetër. Në momentin që e konstaton, kjo është një kosto pastaj. Edhe për besueshmërinë që do kesh në opinionin publik. Po. Dhe momentin që çedon një herë ose dy herë, pastaj nuk do të jesh më i besueshëm për opinionin publik. Por politika sigurisht që përfiton në momentin e caktuar nga çdo gazetar i caktuar që ka një z deri diku potent në opinionin publik.